Po. Kjo është lideri jonë. Një lider i vërtetë. Një lider i vërtetë. I grupit vërtetëve. Çaj ngeli. Më në fund. Çaj ngeli. Këtë gjë. Këtë gjë. Na na një lider. Na bekoi. Një njeri Kristi më i madhi. Lider i vërtetë. Njeriu më i zgjuar që është këtu, është Kristi dhe. U kryu ata, u kryu. U kryu. U kryu. Mbaroi. E kop na bekoi njeriu i drejtësisë këtu, sapo e tha që ju keni lider, imagjino të kesh lider të lider, a kuptove ti? O Artan u kry, u kuptu. Është bezh, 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 bezh. Një qëndrim i liderit. E, po si ka mundësi kur flet, kur flet shef mirë. Si ka mundësi kur flet shef mirë, prap, ke mirë e ka gjithë. Po, ashtu Aty ka ka mbështetje. Po të shkojnë si tani. Mirë shef. Po ti kur flet shef malin. Aty ka ka mbështetje. Po aty. O Mateo, ani ku shkojnë si tani? I preferuar ja. E di ku është problemi jo. Ke mirë Sa ke trëndafile. qa ti nuk ka qa asnjoni këtë Big Brother, Po. qafsha të gjithë. Po, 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 Sa ke qa ti ka qona të ka qa njeri. Ti nuk ja uroj njeriu. Degjenerimi. O Stenaldo, o i dashuruar i vitit gjithë. Nuk ja Ju uroj enët, njeriu. apo Baby Jim, ku e ke epshin për femra që të thash dje, të thash ke epsh për femra, edhe shpreh dhe dashuri për ju enët, pastaj të erdhi Baby G dhe të qeshi fytyra, o Ledion, kam ngel pa llafe, o Miro, më kapët mat, okej, s'flasim nesër se s'di qa të Ta kemi lënë ty, Aba, o xhelos të kam thënë, Burra vdes ke të krevati jesi me unë. shoqen tënde. O, bravo. Burra te krevati me shoqen O, tënde. o Juela, Unë s'kam prerë o tash një, Juela, valla. o Mirë Juela, o Nuk je. më shpreh tash një, Qa valla. qa shpreh dje? Qa shpreh dje? Krevati me shoqen Do tënde. doja.